Vetë mungesa i lojtarit 5 që them drejtën kemi folë me kryetarin e klubit, shpresojmë që ai është në mbështetjet tona dhe do ta zgjidhin shumë shpejt. Çdo gjë tjetër funksionon. Goca dhan 100%, un jam shumë kënaqur për atë. Basketbol kualitativ, agresiv. Nuk mund të kërkoja më shumë këtë ndesh. Sigurisht fitoria ishte e mirëpritur, po ky është sport. Dikush humb, dikush fiton.